Tema 8. Mbretëria Dardane. Dardanët, shekulli 7-4 para erës sonë. Dardanët që banonin kryesisht në trollin e Kosovës, ishin një nga fiset më të mëdha ilire. Në kohën e krijimit të mbretërisë Dardane, shekulli 4 para erës sonë, territori i saj shtrihej në veri deri tek lumet Augus dhe Margus, pra Ibri dhe Morava, ndërkohë që në veri të tyre banonin autariatët dhe skordiskët. Nga lindja dhe berilindja, fqinë të Dardanëve ishin tribalët. Nga jugu, mbretëria Dardane shtrihej deri në rrjedhën e sipërme të lumit Axios, Vardari, duke pasur si fqinë Pajonët, Pelagonët dhe Penestët. Në lindje të Dardanëve banonin Thrakët, ndërsa në perëndim lugina e lumit Drilon, Drini, dhe mali i Sharrit e ndanin nga shteti Ilir. Vetë Dardanët përbëheshin nga fiset të ndryshme, ku ndër më të rëndësishmit ishin Galabrët dhe Thunatët. Dardanët banonin në një territor të përshtatshëm për zhvillimin e butësisë, blegtorisë dhe përpunimit të metaleve, pasi ky rajon ishte me burime të shumta minerale. Në rajonet fushore dhe rrafshinat si ajo e Dugagjinit, bujqësia ishte dega kryesore e ekonomisë, ndërsa në rajonet e brendshme, blegtoria dhe shfrytëzimi mineraleve merrnin përparësi. Duke filluar nga shekulli 6 para erës sonë, shoqëria Dardane hyn në një fazë të re zhvillimi, e dëshmuar nga krijimi i qendrave të fortifikuara dhe një inventar i pasur në varre. Diferencimi pasuror ishte një realitet dhe konflikte me fqinjet përbënin një kërcënim në rritje. Rreth 100 qendra të fortifikuara antike të njohura deri sot me emrin qytez dëshmojnë për një proces urbanizimi me shtrirje të gjerë. Qytezat ishin ndërtuar pran burimeve natyrore si fusha pjellore, burime minerale dhe përgjatë luginave të lumeve duke marrë tiparet e qendrave të vogla qytetare ose urbane. Përveç se vend banimi një pjesë të popullsisë dardane, këto qyteza ishin qendra të dritarisë dhe të tregtisë. Duhet pranojmë se në krahasim me Ilirinë e Jugut, në Dardani procesi i urbanizimit ishte më i vonshëm dhe në përmasa më të vogla, duke i dhënë shoqërisë dardane një përmas më rurale dhe karakter më fisnor. Si pas burimeve antike, një shtrese ullët e shoqërisë, e quajtur Dalloi, përbënte një nga burimet kryesore të ardhurave tek Dardanët. Kjo shtresë, në kohë paqe punonte në pronat butësore, blektorale apo në minerat e Dardanëve të pasura, ndërsa në kohë lufte shërbente si forcë ushtarake nën komandën e pronarit. Kjo shtresë e shoqërisë dardane e përbërë kryesisht nga njerëz papron, nga robër lufte, i krijonte mundësinë një shtresë të aristokracisë dardane të jetonte në saj të shfrytëzimit të saj. Një aspekt i tillë ekonomik dhe shoqëror ndeshet tek spartanët, popull që luftën e kishte mënyrë jetese, çka na bën të mendojmë se edhe tek dardanët lufta me plaçkën e fituar dhe robërit e zënë përbënte një nga burimet e rëndësishme. Krijimi i mbretërisë Dardane, shekulli 4, 3, para erës sonë. Gjatë shekullit 6, 4, para erës sonë, shoqëria Dardane kishte marrë tiparet e një shoqërie të diferencuar, që kishte nevojë për një organizim më të avancuar shoqëror. Luftrat e vazhdueshme, sidomos me fqinjët Maqedon, synimet për zgjerimin territorial, numri i madh i dallojit të cilët duheshin mbajtur të nështruar, si dhe faktor të tjerë bën të nevojshme dhe të mundur lindjen e mbretërisë Dardane. Që në gjysmën e parë të shekullit 4 të parë erës sonë, mbretëria e fuqishme Maqedone kërcënonte seriozisht Dardanët, të cilët nuk u pajtuan me këtë situatë dhe në vitin 335 para erës sonë ngritën krye kundër Maqedonasve. Një kryengritje e tillë nuk mund të organizojë pa ekzistencën e një organizimi politik mbi bazën
e një federate fisnore, ose bretërie dardane, pasi kërkonte mobilizimin e forcave të shumta ushtarake, po të kemi parasysh se mbretëria Macedone kësaj kohe ishte një fuqi ushtarake në ekspansion. Të dhënat për mbretërinë dardane janë të pakta dhe lidhen kryesisht me konfliktet e vazhdueshme të saj me Macedonasit. Në fillim të shekullit 3 para erës sonë, mbretëria dardane u fuqizua në atë masë, sa që në vitin 279 para erës sonë, jo vetëm i bëri ballë një invazioni të keltëve që vinin pas plaçkritjes së Greqisë, por i ofroi ndihmë me një ushtri prej 20.000 luftëtarësh edhe Maqedonisë së kërcënuar nga keltët. Ofrimi një ushtrie të tillë dëshmon qartë se mbretëria dardane tashmë ishte një shtet i konsoliduar dhe me një ushtri të madhe dhe të fuqishme. Sipas Polienit, që prej vitit 284 para erës sonë, dardanët ishin krejtësisht të bashkuar dhe përbënë një fuqi të konsiderueshme në rajonin ku banonin. Kjo presupozon një mbretëri dardane të konsoliduar me pushtet mbretëror mbi bazën e një dinastie të trashëgueshme. Mbreti i parë i kësaj dinastie ishte Longari, të cilin e njohim nga ngjarjet e vitit 231 para erës sonë, ku dardanët luftojnë kundër mbretërisë Macedone të udhëhequr nga Demetri i dytë. Dy vjet më vonë, mbretëria dardane zgjeron kufitet e saj drejt lindjes në territorin e banuar nga tribalët. Po në këtë vit, dardanët ndërhyjnë kundër shtetit ilir të drejtuar nga Teuta dhe shkëpusin fisin e penezëve nga sundimi i shtetit ilir. Duke ndier veten të fortë dhe duke shfrytzuar konjunktura dardanët, po ati, gjatë atij viti sulmojnë Maqedoninë, të cilës i shkaktojnë humbje të mëdha që u finalizuan me vrasjen e mbretit Maqedonas Demetri i dytë. Me ardhjen në front të mbretit Macedonas Antigon Dosonit, i cili hyri në aleancë me shtetin Ilir dhe synonte zgjidhjen e konfliktit me dardanët në prag të luftrave me Romën, situata u vështirësua për dardanët. Edhe mbreti Filip i 5 i Macedonisë rindezi konfliktin me dardanët me avancim herë të njërës palë dhe herë të tjetrës, derisa në vitin 208 para erës sonë dardanët rrezikojnë mbretërinë Macedone. Sigjithnjë, konflikti zhvilloi për kontrollin e pajonis ilire, e cila ndante Macedonët nga dardanët. Në vitin 219 para erës sonë, dardanët shirojnë nga sundimi Macedon një pjesë të pajonis. Në vitin 208 para erës sonë, dardanët në aleancë me fisin ilir të Dasaretëve sulmojnë Macedoninë, duke hyrë në territorin e saj dhe duke marrë robër rreth 20.000 Macedonas sipas Justinit. Duke mos u pajtuar me këtë situatë, Filipi V ndërmori dy sulme kundër dardanëve në vitet 208 dhe 206 para erës sonë. Mbretëria dardane gjatë shekullit 2 para erës sonë. Në vitin 200 para erës sonë, Romakët që kishin pushtuar Dasaretin synonin krijimin e një aleance në luftë kundër Macedonasve. Për këtë arsye i bën ftesë mbretit ilir Pleuratit, i biri i Skerdilajdit, dhe mbretit të dardanëve Bato, i biri i Longarit. Një aleancë e tillë i vinte për 7 dardanëve, pasi u jepej mundësia të çlironin pajonin dhe të dobësonin mbretërinë Macedone. Ishte kjo arsyeja që ata i bën armiqt kryesor të Macedonisë. Pas fitores së Romakëve kundër Macedonëve, në vitin 197 para erës sonë, dardanët nuk përfituan asgjë. Kështu, ata u shkëputën nga aleanca anti-Macedone. Në këto kushte, Filipi V sulmoi përsëri dhe mundi ushtrin dardane në betejën pranë qytetit Stopi. Më pas, po ky mbret, Filipi V, u mundua ta shkatërronte forcën e mbretërisë dardane, duke nxitur fisin barbar të bastarnëve të sulmonin Dardaninë. Në vitin 179 para erës sonë, bastarnët në aleancë me Thrakët dhe Skordistët, fqin të dardanëve, me nxitjen tashmë të mbretit Macedon Perseu, sulmuan dhe hynë në Dardani, duke rrezikuar kështu zhdukjen e Dardanëve. Në
Këto kushte, Dardanët kërkojnë ndihmë tek Romakët, por ata i refuzuan, gjë që i detyroi Dardanët t'i bëjnë ballë të vetëm këtij rreziku dhe dëbuan nga territori i tyre bastarnët në dimrin e viteve 176-75 para erës sonë. Edhe pas këtyre ngjarjeve, mbreti Maqedon Perseu e konsideronte mbretërin Dardane si një rrezik serios dhe vijoi sulmet ushtarake kundër saj. Në kohën që shteti ilir qeverisej nga Genti, Dardanët qeveriseshin nga Monuni, i cili lidhi miqësi me Gentin, duke i dhënë për grua të bijën e tij princeshën Teuta, por tashmë shteti ilir ishte bërë aleat me ato Maqedonës në luftë kundër Romakëve. Pas rënjes së mbretërisë Maqedonë dhe Ilire, në vitin 167 para erës sonë dhe në vitin 97 para erës sonë, mbretëria Dardane duket se kalon një periudhë relativisht të qetë, megjithse në Maqedoni dhe Paioni ndodheshin trupat romake. Në këto kushte, dhe duke parë synimet ekspansioniste të Romakëve, Dardanët bën aleancë me Medët në luftë kundër Romakëve, të cilët nuk e patën të lehtë të nënshtronin një popull luftarak si Dardanët. Jehuna e rezistencës Dardane ndaj Romakëve kishte mbërritur deri në Rom. Për këtë, dëshmon fakti se kur 5 legjione romake zbarkuan në Dyra për të luftuar kundër Dardanëve, njëri prej legjioneve u rebelua pasi nuk dëshironte të shkonte në një luftë të rrezikshme kundër Dardanëve. Mbretëria Dardane dhe shteti Ilirikos. Krijimi dhe ekzistenca gati treshëkullore e mbretërisë Dardane pati ndikime në shoqërinë ilire. Së pari, duke qenë një kundërshtar i përhershëm dhe serioz i Maqedonëve, mbretëria Dardane letësonte presionin Maqedon ndaj shtetit ilir dhe përgjithsisht ngadalësonte dhe dobësonte synimet hegemonisë të Maqedonisë në Ballkan. Po kështu, fiset ilire fëqinje me Maqedoninë shikonin tek Dardanët një aleat dhe mbrojtës të tyre. Krijimi i mbretërisë Dardane ndikoi pozitivisht në zhvillimin ekonomik, duke nxitur marrëdhëniet e tregtisë me rajonet e tjera ilire dhe duke furnizuar sidomos tregun ilir me minerale aq sidomosdoshme për prodhimin e veglave, armëve stolive e të tjerë. Me përjashtim të vitit 229 para erës sonë, marrëdhëniet midis mbretërisë Dardane dhe shtetit ilir kanë qenë paqësore, çka sillte përfitime reciproke. Edhe ekspansioni romak në Ballkan u ngadalësua në saj të rezistencës së mbretërisë Dardane për gati një shekull.